Përshëndetje, ja ku takohemi për të filluar një puntat të re të Vizionit të Pasdites dhe në këtë pjesë të parë kam kënaqësinë të kem 3 të ftuar të veçantë, të cilët kanë ardhur nga 3 vende të ndryshme të globit, kanë ardhur nga shumë larg për të parë se si funksionon Tirana dhe për të treguar një histori të lidhur me Tiranën, e cila shifet në 5 këndvështrime të ndryshëm. Kam të ftuar, do i prezantoj dhe më pas do shohim dhe inserdin, kam të ftuar Daisuke Nakazawa, përshëndetje, i cili vjen nga Japonia. Praneti Kulkarni, përshëndetje. Si dhe Ana Horvath, përshëndetje, që vjen nga Hungaria. Të ndjekim një insert të shkurtër se përse janë në Tiranë dhe pastaj vazhdojmë me bisedën në studio. Kjo është mbledhja e radhës së mëngjesit që grupi i studentëve nga Universiteti i Arteve në Londër kanë përzgjedhur Shqipërinë për të parë më nga afër zhvillimin urban, arkitekturor, social që ndodh në ditët e sotme. Tirana si një kryeqytet i Evropës ka shumë për të zbuluar në identitetin e saj, si klimën, ushqimin, kulturën, njerëzit dhe gjithçka tjetër që lidhet me autenticitetin ton. Çfarë vlerësojnë studentët për këto veçori tonat? Ja se si shprehen 2 prej tyre, njëra prej të cilave është nga Kina dhe vajza tjetër nga Greqia. Green and I feel Tek ju mbizotrojnë ngjyra jeshile, jeni mikpritës, vajzat janë shumë të bukura. Do të martohesha me një djalë shqiptar, vetëm nëse ai është i këndshëm me mua, pse jo, edhe i bukur. I come from Greece and it's my first time in Tirana. Unë vi nga Greqia dhe është hera parë që vi në Tiranë, pëlqej qendrën e qytetit, ka shumë njerëz që frekuentojnë vendet publike, ata janë shumë miqësor me ne. Trisha Austin, profesorja e cila ndjek nga afër këtë projekt, shprehet e entuziazmuar për të veçantat që ka gjetur në vendin tonë, madje shpreh konsideratat më të larta për këtë vend që ka aq shumë për të eksploruar. I suppose Albania is the secret of Europe. Shqiperia është sekreti i Europës, është misterioze. Ne nuk dim shumë gjëra rreth saj. Është një vend që kishin vite që donin ta vizitonin dhe tani e kemi mundësinë. So now we've had the opportunity. Jam shumë e habitur nga ndryshimi galopant që po përjeton Shqipëria. Ne jemi këtu për ta bërë Tiranën të njohur nëpër botë, si dhe për të menduar për mundësitë. Në takimet e saj me njerëz të ndryshëm, Trisha ka vënë re tendencën e shqiptarëve për të lidhur me njëri tjetrin, por edhe me botën jashtë si mundësi shumë e mirë për të ardhmen e tyre. Unë mendoj që njerëzit duan të lidhen me pjesën tjetër të botës dhe mendoj që ata do ta bëjnë një gjë të tillë. Ky do të jetë hapi i tyre i radhës. Mirë, arsyeja pse kanë ardhur mbi 35 student nga Universiteti Shën Martin i Dizajnit dhe i Artit në Londër është ato të tregojnë një histori mbi Tiranën dhe janë 5 grupe të cilat kanë detyra të veçanta për ta parë Tiranën në këndvështrime të ndryshme. Daisuke, ti ke ardhur nga Japonia ku ke bërë diplomën e parë, tani po bën këtë master dhe detyra jote është binjakëzimi midis Shangajt, apo Beijingut dhe Tiranës. Çfarë përmban kjo detyrë jotja? Can you hear? No. Okay. What is your duty about? What do you have to do? What is Tirana. In Tirana. What are you doing here? We have one project. It's about how to connect 2 cities. Tirana and Beijing is a twin city, so we're working how to connect 2 cities. Si të bashkosh 2 qendra, 2 shtete me. That's my project. Sa e vështirë është të lidhësh Beijingun, pra Pekinin, dhe Tiranën? Janë të ndryshme si qytete. We found that two countries Kemi has gjetur a 2 powerful shtete relationship through economics. Like Albania export chromium to China, and China support to Albania to build up infrastructure like
hydroelectric power plant. So we use kind of context, and we can put some cultural kind of like movie or some cultural things, and we can bring culture to Beijing. It's our idea. Now we're on this process, but yeah. Kam përshtypjen se kemi probleme me audion. Dajsuke është pjesë e këtij grupi kur janë duke mbledhur të dy qytetet dhe po shkojnë marrëdhënie që mund të ketë Pekini me Tiranë në raport me kulturën, në raport me ambientin, në raport edhe me shkëmbimet e ndryshme, qofshin tregtare apo shkëmbime të tjera. Praneti, detyra jote është të shohësh se si Tirana shpërfaqet nëpërmjet ushqimit. Can you hear? There's no translation. Okay. Your duty, your task actually in this group is about food, how Tirana has got this narrative, this story to tell. Yeah. Tell me something about this story. So the brief that we have gotten is that we have to experience the food that is there in the city of Tirana, and we have to design an experience, food experience, for the tourists who are coming to Tirana. Because we've seen that Tirana as a city has a lot of diversity, so we want to experience that and give that further to tourists. Okay, I have to translate now. Pra detyra e Pranetit është që të ndërtojnë një histori dhe të shohin se si mund të krijohet një eksperiencë sa më e gjallë turistike për të gjithë turistët që nesër pas nesër mund të vinë në Tiranë dhe si ta kenë më të gjallë këtë gjë. And what have you found out? Dhe çfarë ke zbuluar gjatë këtyre ditëve që ke qenë në Tiranë? Okay, so till now we've been here for 3 days, including today, and we've eaten too much food. We didn't know that was ever possible, that we'll end up eating that much, but we have eaten a lot of delicious food. And I'm a vegetarian, and still I really got a lot of options. So it was a really nice experience, and we tried different types of cuisines, but mainly we tried to have Albanian food, so which was really interesting. Okay. Ka 3 ditë që është në Tiranë dhe ka provuar shumë nga pjatat e ndryshme që ofron kuzhina shqiptare. Në fakt ka qenë pak e vështirë pasi është vegetariane dhe pjatat shqiptare janë mbushura plot me mish. How can you export these dishes of Albania? How are they unique? Si janë unike pjatat e ndryshme, si mund t'i bëjmë ato sa më shumë të rrejse në planin turistik? Till now we've been trying to eat typical Albanian food, but what we have seen is Albania has a lot of influence from the different countries around it and the Balkan region and the European countries. So we have seen that in one place, in Tirana itself, we are able to have food from all around. So we are seeing that as a unique thing. We are still not sure, but we are very interested in the cafes that are there. So many cafes everywhere. So we are trying to have some experience related to that. We are still in the process, so it's too early to say anything. Është akoma në proces e gjithë puna e saj, por po mundohen që shkojnë nëpër restorante të ndryshme, nëpër kafenet të ndryshme, të shohin to si diçka unike. Akoma se kanë gjetur atë pikën unike që ka realisht për të ofruar Tirana, po janë në eksplorimin sipër. And one last question, how does it compare to Indian food? Dhe si krahasohet kjo me ushqimin indian? Okay, that's a different question. I have not thought of that till now. I do find a lot of similarity between Tirana and cities in India, because when I came here first time, I felt like I was in India for some parts of it. But in terms of food, it's completely different. We have different ingredients. So it can't really be compared, but yeah, it's delicious. That is a very big similarity. It's tasty. Është shumë i shijshëm ushqimi paska se nuk mund ta krahasoj, por ka disa ngjashmëri për sa i përket disa momenteve kur në gjendje fizike se si është e shpërndar Shqiperia në krahasim me disa vende të tjera në Indi. And Anna, I'll move over to you. Your task is to deal with education and how children are spread out into classes. Detyra Anës ka të bëjë me edukimin e fëmijëve në një qytet si Tiranë. What have you found out? Yes, so our topic is Tirana and the city of children, because we have found out that Tirana has Tirana and Albania is the youngest country in Europe, and
And so we made our research about the education system. We have visited primary and elementary school and high schools as well. We have made research about the universities and what kind of possibilities young people has, what kind of schools they can choose or what kind of job they can get after that they are finishing and graduating. And furthermore, we researched their activities or what kind of sports can they do, what is their leisure time, what they are spending their leisure time, or where are they going. And we also researched about the coffee culture because we found out it's a really main and interesting and really pleasurable thing over here. Detyra anës që vjen nga Hungaria ka të bëjë me kërkimin në lidhje me të rinjt shqiptarët dhe sistemin e edukimit, kanë vajtur në për kopshte, kanë vajtur në për shkolla, kanë vajtur në për universitete për të parë se si ky vend siç është Shqipëria që është shumë dinamik dhe nga vendet më të reja në Europë funksionon dhe po shohin dhe mundësi se si mund të japin këshilla për sa i përket punës, për sa i përket marrëdhënieve të ndryshme, të biznesit etj, por edhe po eksplorojnë edhe kulturën e kafeneve të cilën e gjejmë shumë të zhvilluar në Shqipëri. What is the outcome of this project? What do you think Tirana can benefit from it? Çfarë mund të përfitojë Tirana nga ky projekt që bëhet nga një universitet britanik? Any of you? Anna? We found a lot of interesting things and a lot of positive points and an opportunity which we could raise. We don't see the outcome yet, but we are really working on it, and we have found really interesting point in our research, but I can't really say what will be the final outcome. Akoma nuk e dim se çfarë do na sjelli kjo analizë që po bëhet nga mbi 40 studentë, sepse është akoma herët, por shpresojmë që të jetë diçka që është e vlefshme për Tiranë. Dajsuke, what do you think you can bring in this project? Çfarë mund të sjellë Dajsuke në këtë projekt? Yeah, I found that the movie industry in Albania, it's not so big at this moment, but it's strong. Like the Albanian film, some of Albanian film got the award in some film festival. But so we have to think about how to promote those kind of powerful culture in Albania to the world. So it's just it's on the process of developing, but how is more important, I think. Okay. Ka zbuluar që gjatë gjithë kësaj kohe ka vënë re që industria e filmave nuk është e zhvilluar në Shqipëri më dhe kjo është shumë e rëndësishme për të eksportuar kulturën dhe në një farë mënyrë duan të bëjnë një sugjerim se çfarë realisht mund të sjellin ata për të zhvilluar pikërisht këto shkëmbime kulturore që filmat e bëjnë kaq të. And Anna, what do you think you can bring to the project? How can you find this uniqueness that perhaps can be good in the experience of tourism? Çfarë mund gjej Ana për sa i përket ushqimit shqiptar dhe si mund të marketohet kjo për eksperiencën turistike? So we've gone around places, we've seen cafes, we've seen restaurants, we've gone to the Sky Cafe on the top, the revolving restaurant. So there are really a lot of interesting experiences that are there on offer. So we want to make sure that when people are coming here, they get to experience all of it. So maybe something that will bring together all these experiences together and people are able to experience them. So that might be one thing. Pra, të gjitha eksperiencat e tyre, të gjitha kafenet, të gjitha restorantet, të gjitha vendet që do vizitojnë do mundohen t'i hedhin pastaj të përqendrojnë dhe t'i thonë turistëve nesër pas nesër se si duhet shijuar Tirana e vërtet. And how many of you is it on this project that are working? 31. 31 in total. We have 5 groups. And they are from sa njerëz janë total dhe në sa grupe janë të ndarë dhe cili është qëllimi? And what is the scope, final scope? What is the program called? We are working separately, but our the aim is about city branding. So how to build up the city more attractive. Yeah. Or it depends on the for project. Europe or for outside to the world as well. Because actually we got a really interesting point that what we read at the first time about Albania, it wasn't that positive but when we came and when we arrived here, we are totally amazed. I'm totally amazed. We're loving it here, and I'm sure we're going to come back actually because it's really positive.
Dajsuke thot që ideja dhe qëllimi final i këtij projekti do jetë që të krijohet një brand, të krijohet një etiket tipike shqiptare që mund të shitet jashtë, por çfarë ndodh është që duke qenë këtu këto 35, këto 5 grupe kanë arritur që të ndryshojnë perceptimin e tyre duke qenë prezent. Pra kur para se të vinin këtu kishin bërë kërkime dhe kishin parë që imazhi i Shqipërisë nuk ishte pozitiv, por falë eksperiencave të tyre panë që realisht Shqipëria ka shumë për të ofruar dhe është shumë interesante për tu vizituar. Okay, guys, thank you very much and good luck with the project and I hope you enjoy Albania. Faleminderit shumë që ishit me ne dhe shpresoj që ta shihoni Shqipërinë ditë që ka mbetur. Mirë, dhe të vazhdojmë pas publicitetit. Qëndroni me ne.